Përshëndetje. Përshëndetje. Puna mbarë të gjithëve. Jemi në kantierin e urës së re të Baçallokut, një urë e cila dublon urën që kemi sot, por nga ana tjetër fillon një sistemim të zgjerim të kësaj rruge hyrëse në qytetin e Shkodrës, duke nisur nga Bërdica. Si është projekti këtu, Kenti? Ky projekt konsiston në zgjerimin e një rruge me një gjatësi prej 1600 metrash për hyrjen e Shkodrës, ashtu siç thatë ju dhe me dublimin e urës së Baçallëkut, urës ekzistuese, e cila ka një gjatësi prej 180 metra linear, ka dy korsi kalimi për një sens në fakt, sepse ura ekzistuese do përdoret për sensin tjetër. Janë 6 kampata, 6 hapësira. Pra që të sqarojmë, nuk preket ura ekzistuese, është 180 metra apo jo linear, e gjatësia. Ne ndërtojmë një urë paralele e cila do të shërbejë si njëra nga krahët e rrugës. Pra, korsit, pikërisht, korsit që do kemi pra në urën e re janë ata që do vinë siç vjen ky krahu këtej tani drejt Tiranës, duke mos e prekur urën ekzistuese. Pra nuk do ketë ndërhyrje mbi atë infrastrukturë apo Do bëjmë vetëm disa riparime të vogla në urën ekzistuese për ta po jo për ta prekur, pra jo për ta shtuar mbi të. Okej. Ndërkohë që në pjesën e rrugës ekzistuese, si e lodhe do të kthehet në një rrugë interurbane, por me element urban, siç janë trotuaret edhe ndriçimi, duke qenë se kjo zonë hyrëse e qytetit të Shkodrës është e banuar, mund të themi. Ka dy korsi kalimi për çdo anë, pjesën e gjelbrimit në mes me një gjerësi 1.8 metra, gjithashtu pjesën e trotuarit me një gjerësi minimale 1.7 metra në vendet ku ka hapësirë deri në 2.5 metra. Pra, ta shpjegojmë pak këtë, ne kemi filluar mobilizimin e kantierit, ndërkohë që ishte aplikuar nga ana e ARRSH-së për të marrë lejen e ndërtimit, është përdorur ky afat kohor vetëm për mobilizimin e kantierit dhe nga ana tjetër, duke qenë se kemi pasur kërkesë nga Bashkia e Shkodrës për të urbanizuar projektin, gjë që nuk është hera e parë që ne e bëjmë, e kemi thënë këtë në Unazën e Madhe, kur ne nisëm Unazën e Madhe, na është dashur që të bashkëpunojmë më pas me Bashkinë e Tiranës, duke qenë se që gjitha këto vepra pavarësisht se janë infrastrukturë kombëtare rrugore, nga ana tjetër futen në zona të banuara duke bërë kështu të nevojshëm që të ketë edhe pjesë të tjera që janë të lidhura dhe të ndërlidhura me pjesët e mobilimit urban. Pra që ka të bëjë me trotuaret, ka të bëjë me ndriçimin, nganjëherë edhe me zonat e gjelbëruara. Janë parashikuar dhe pemët gjithashtu. Duhet të them që ky projekt u shty me disa muaj, edhe për shkak të aplikimit për lejen, por nga ana tjetër edhe për ta urbanizuar. Pra nuk do jetë më kjo hyrje siç e shikojmë sot, por do jetë e shoqëruar me element të mobilimit urban. Patjetër. Okej. Kuptohet që me përfundimin e këtij projekti, hyrja e Shkodrës do jetë shumë më dinjitoze se sa kjo që paraqitet aktualisht. Edhe më miqësore me të gjithë banorët përqark, sepse sot banorët ne kemi parë këtë edhe gjatë studimit dhe projektimit kur kemi nisur të ngjisim këtë projekt, që problematika kryesore sot është që këmbësorët këtu nuk kanë ku ecin apo jo, dhe është, domethënë, është diçka që ne do ta përmbushim. Janë parashikuar ndërtimi i trotuareve, siç e thamë janë tre mbikalime të cilat do realizohen përgjatë rrugës. Ura e Baçallëkut është një urë, siç e thamë, 180 metra, në fakt duhet të shfrytëzojmë mirë këto 3 deri në 4 muajt e verës ku niveli i ujit është në kuotat më minimale. Gjithashtu duhet thënë që sepse inxhinieri më shprehu si shqetësim duhet të rakordojmë pak dhe me hidrocentralet për mënyrën e menaxhimit të ujit, pasi më thonë që çdo ditë ka diferenca kuotash deri në gjysmë metri. A ka lëvizje atë? Ka lëvizje. Inxhinier, si ka ecur puna në kantier në këto ditë të para? Këto ditë të para jemi aktualisht në ndërtimin e kantierit. Po kemi ngritur tre pika kantieri, në një të të një të kemi një shumë kaq të realizuar. Gjithashtu jemi pozicionuar edhe në urën e re, duke bërë gati dyshën për pikën numër 2, në mënyrë që të vazhdojmë së shpejti të së në javës të në person. E qartë. Tani, ajo çka tha drejtori është që ju shikoni që ka një nivel të paqëndrueshëm për sa i përket pikërisht, për sa i përket prurjeve në lumin Drin, duke qenë se ka një ndikim shumë të madh e gjithë procesi që ndodh lart në kaskadë pra në hidrocentrale, gjë që duhet ta koordinojmë me njëri tjetrin, pasi nëse lëviz me gjysmë metri gjatë ditës, sigurisht që kjo krijon problem për juve që do të ndërtoni këtu. Unë kam parë që dorëzimi është, afati i dorëzimit është qershor 2026. Do të qëndrojë? Besoj që me këto rritme kemi planifikuar të shënojmë dhe brenda vitit të realizojmë. Brenda vitit brenda dhjetorit e kemi fjalën? Nuk po e themi për momentin se pastaj puna lëvizë nga afati. Nuk duam të Vetë zhgënjejmë. kjo që na kufizon është por E kuptoj. pjesa e rrugës do jetë e përfunduar. Nuk ka shumë shpronësime, janë dy objekte që ndodhen në fund të këtij segmenti. Në fillim është një objekt i tretë, por që me plotësimin e dokumentacionit do ecim përpara dhe nuk do kemi pengesa. Shqetësimi që kanë ngritur banorët nuk ka të bëjë më shumë me shpronësimin se sa me po themi bezdisjen që është krijuar ose që do i krijohet këtyre banorëve apo bizneseve që ndodhen përgjatë këtij segmenti. Tani kjo është e vërtet dhe ne gjithmonë e gjejmë raste gjatë inspektimeve që të komunikojmë në mënyrë publike me banorët duke i kërkuar atyre mirë kuptimin dhe duke pasur parasysh që gjithmonë aty ku ka kantiere detyrimisht ne kemi një situatë të ngarkuar qoftë trafikut, qoftë të zhurmave apo të pluhurit, po vetëm se duhet kem parasysh që në përfundim të gjithë pronat e tyre që do të jenë në të dy krahët e kësaj hyrje të re në Shkodër do të kenë një vlerë tjetër. Kështu që mirëkuptimi i tyre na duhet në këto momente. Gjithë proceset e shpronësimit do të bëhen sipas ligjit në fuqi. Nga ana tjetër, i gjithë grupi që punon këtu duhet të tregohet i kujdesshëm për të krijuar sa më pak probleme dhe shqetësime tek banorët, por unë jam e sigurt që do kemi mirëkuptimin siç e kemi pasur në gjithë kantieret e tjera dhe ajo çka tha kryeinxhinieri këtu është lajm shumë i mirë. Unë nuk dua që para se ju të nisni punën dhe të vlerësoni gjithë situatën që ta themi pra si një fakt, por shpresojmë që mos të jetë qershori, siç është afati kontraktual momenti i dorëzimit të kësaj vepre, po të jetë shumë më përpara. Inxhinieri tha që do të jetë fundi i këtij viti, unë po them edhe nëse është pranvera, që është sërish para afatit kontraktual, do të jetë shumë mirë pasi në verë në zonën e Shkodrës, pra hyrja e Shkodrës është një zonë që afektohet shumë edhe nga trafiku i turistëve, të cilët vinë nga Mali i Zi në Shqipëri, apo edhe anasjelltas. Shumë mirë. Ecuri e mirë për ditët e para të kantierit, mobilizimi duket shumë i mirë, problematika nuk kemi, kërkesat e Bashkisë Shkodrës për mobilim urban të kësaj vepre po mirren parasysh, kështu që me krah të lehta punë të mbarë dhe do shihemi në 2-3 muaj në vazhdim kur të keni një ecuri konkrete këtu në kantier. Faleminderit për sot.